Ajdin Agë Kurtaj, Ali Kojaj, Rrustem Uka, Nure Kurti, Kurt Asllani, këta veç ishin në betejën e 4, 4 dhjetorit, ishin nga Nokshiqi, Selman Bashulaj, Fazli Syla, Ahmet Rama, Halil Sharkinaj, Vali Dema, Adem Bajraktari, Binak Alia, një njeri po ashtu shumë i njohur pra në histori, Binak Alia pra, Pastaj Bec Nikolla, Col Nikaj, Preluz Gjoka, Kol Tom Prela, Gjelosh Nika, Nikçi e kështu me radhë, pra për të cilët do duhej të bëhen kërkime, se me siguri kanë qenë edhe udhëheqës në ato shkallët e komandimit që thash, unë nuk i di edhe nuk e di kush i din, edhe janë gjasat që nuk i din gati kurkush krejt, e do duhej të bëhet edhe një kërkim pra për gradimet, pra deri te deri te grada e gjeneralit. Pra këtu pastaj duhet të bëhen edhe kërkimet për Sanxhakun e Pazarit, apo jo që tash është i ndarë dysh ndërmjet Serbisë dhe Malit të Zi.